Akademia e të rinj ve pran Akademisë së Shkencave të Shqipërisë ka organizuar këtë të njëjtë promovimin e librit Parashje Viqi Riazi dhe viti i saj 1919 të Teuta Toskës. Veprimtaria u mbajt në mjedisin e jashtëm të Akademisë së Shkencave dhe u moderua nga Andi Rëmbeci. Parashje Viqi Riazi, për të cilën bëhet fjalë, i bashkohet së motrës Sebastis për të ndihmuar në mbarvajtjen e një prej shkollave më të rëndësishme që çelët në qytetin e Korçës, si është shkolla e Vashave në gjuhën shqipe. Në vitin 1908, ajo merr pjesë në ngjarjet e kongresit të manastirit në krahët të vëllait, Gjergj Kiliazit, dhe komenton bledhjet dhe diskutimet e rëndësishme duke i dokumentuar ato. Në janar të vitit 1909, së bashku me të motrën themelon shoqërinë e letrave të zonjave shqiptarka Ylli i Mëngjesit, dhe po në të njëjtën vit parashëria doton abetarin që u vendos në kongresin e manastirit. Historiania Valentina Duka vlerësoi në mënyrë të veçantë punën e autores dhe rëndësinë e librit. Botimi i ditarit Parashje Viqi Riazit është një ngjarje e rëndësishme në historiografinë shqiptare, sepse studiosit shqiptar tani kanë mundësi të njohin konferencën e paqes edhe nga perspektiva e një prej intelektualeve më të shquara shqiptare të shekullit të 20. Do shkrimi ditarit ndodhe nga viti 1926 në arkivin qëndror të shtetit shqiptar. Mikaela Minga dhe Elsa Demo në dy kënd vështrime të ndryshme e vlerësuan librin e Teuta Toskës për interpretimin e detajeve që funksionojnë në mënyrë paralele me ngjarjet historike. Përveç zërit të parashivis, aty gjeta dhe zërin e Teutës, kuptohet në përmjet referencave, në përmjet shpjegimeve që ajo i bën këti tekstin. Por, mi gjitha, si që tash, është zëri i parashqivis edhe besoj që është një zë që kërkon të shprehet dhe në pamundësi për të fiksuar në një format tjetër, për shumën në një formatin e një registrimi tingullor, a i shkruhet si një zë i shqiptuar, pra si një zë i fjallës, të thëmë. Me gjitha të është një tekst radikal dhe esencial të cilët unë do përpiqem edhe ta përkufizoj, do me thëmë, të loj teksti. Pra duke thënë që përse e ka shkura e të tekst. Unë e kam lezuar ditarin e parashivis, në dëkoj që Teuta e punonte dhe më kalon të Doradorës, e kam lezuar paralelisht me ditarin e Ilsa Morantes, një ditar i viteve 30, pra një autore shumë e rëndësishme, jo vetëm e letërsisë italiane, po edhe letërsisë botërore. Është një ditar ëndrash në fakt. Në pamundësit ishte i pranishëm si pas programit historian i njohur David Hosoflok në referatin e dërguar për të lexuar në këtë veprimtari, shkruante se vepra e Teutës paraqet mendimin e parashjevis, rikthen zërin e saj, një zë që frymëzon, qorton, profetizon dhe jep receta për mirëvajtjen e kombit, jo vetëm për vitin 1919, por edhe për vitin 2021 e në vazhdim. Teuta Toska punon si drejtuese departamentit të gjuhësis në Universitetin e Elbasanit dhe që nga viti 2017 është edhe anëtare Akademisë të Rinjve, pran Akademisë së Shkencave.